Që gjatë që na gjeti, çfarë edhe në të korak shumë, ore, a? Im bir sa kohë ishte beqar dhe jetonte këtu në shtëpi me ne, atë zërin si ka posh, ato përgjigjet jo, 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 i kishte kështu ma gjuhës, për çdo gjë që i thoshe për ndonjë ndihmë të tjetu, jo, thoshte. Që kur u martua, qysh more i ndryshoi ai zëri djalit, ë? Wow! Edhe përgjigja i ndryshoi, s'thosh më jo. Thoshte vetëm po përpara bosës së shtëpisë tia. Por, kur e pyesja unë për ndonjë gjë, i thosha të keqen mamaja, të blej këtë gjë, atë gjë, a doni të bëj këtë, atë, a nuk thosh. Jo, nuk thosh as po. Thosh prit se do mendohem pak, mama të kthej përgjigje. Do mendohej ky. Po nuk mendoj fare, more, po ai do pyeste bosën e shtëpisë, ça t'i thosh ajo, do më kthente përgjigje mua. Po si moj e bije botës na erdhe në shpi e na i katandise djalin nga ka poshtë në pulë, moj xhane, a? Ça qe kështu kjo pikë e zezë? I ka se jam bërë tym, tym jam bërë. Dhe ju të kaloni bukur kudo që t'jeni, kalofshi bukur!